3DSKAI mund të themi që vërtet ofron shërbimin e 3D printing dhe 3D modeling. Dhe paralelisht me këtë shërbim, ne gjithashtu ofrojmë shërbimin e 3D scanning nëpërmjet fotogrametrisë, skanimit me lazer dhe dritë. Ne kemi një produkt kryesor I cili është CargoFlex, I cili ajo çfarë bën është faciliton personat që kanë apo kompanitë që kanë një ngarkesë. Risi është një mendëmësi dhe është fillimisht një rrugë që ka bazën me Ballkanin. Ajo çfarë ne synojmë të bëjmë është të thjeshtojmë mënyrën dhe transportin rrugor.